në minutën e 50, pavarësisht që humb skuadra, një lojtar me eksperiencë, godasish, që ka ardhur për ta ngritur, që ka ardhur për forcim, edhe të godasish në atë mënyrë ashtu, besoj se është, unë s'mund ta kuptoj. Një profesionist që ka qenë në ekip kampion, ka luajtur edhe jashtë shteti, edhe të lësh shokët, të lësh ekipin, ku është duke luftuar, për të ngjitur lart, të lësh në baltë ashtu, besoj se është një papërgjegjësi dhe besoj se është një padisiplinë e madhe shumë.